Ndëron jetë nëna e kryeministrit Edi Rama. E oma e kryeministrit Edi Rama, Neta Rama, ka ndruar jetë ditën e shtunë. Lajmin e ka bërë të ditur vetë kryeministri. Me anë të një postimi në Facebook, Rama shkruan: "Ishe drita dhe guri këndori shtëpis ku rritëm dhe u bëmbura dhe ku mbetëm gjithmonë fëmi. E di se deri sa të shoh, do të diellin dhe yjet, do të jesh me mua, e bukur dhe e fortë si askush. Do të na mungosh shumë, por asgjë më shumë nuk bëje dot për ne, sesa e pamundura që bëre plot për kushtim gjithë jetën. Prandaj, preu në paqe, mam." Shkruan kryeministri. Ngushëllime.